Për datës 1 janar të vitit 2020, të gjitha institucionet shtetërore kanë nisur me ofrimin e shërbimeve online, duke sunuar kështu uljen e radhve, shkurtimin e kohës së humbur për të marrë një shërbim, por dhe uljen e korrupsionit. Tashmë qytetarët nuk do të kenë më kontakte drejtpërdrejt me sportelistët, por gjithçka do të bëhet në mënyrë virtuale përmes e-Albania. Por çfarë mendojnë qytetarët e Tiranës për këtë mënyrë të re të ofrimit të shërbimit? Mendova që ishte shumë më mirë nga sa të presësh në radhë, kështu është shumë më mirë. Ne kemi mendimin se ne nuk dim të përdorim, ato e në për një trejet, përdorim kompjuterin, internetin, ne s'dim të përdorim, ne dim vetë mira me folë. Mirë, mendimi që shumë i drejtë, shumë i mirë është, kur kalojnë online, për popullin bëhet shumë mirë, dështë duket korupcioni, se s'ka të bëjmë me njerës. Shumë mirë, është një mundësi me mirë, mos presim rratë. Është një populli përgatitur për këtë punë, sa është niveli arsimor, kulturor, pa mirë është, them se niveli i popullit të zonave rurale, shumë dobët. Shkurtohen procedurat, i bënë dhe me thënë konë që të duen, nuk pret, tarifa kuptohet që është zero, mirë më duket. Korupcioni nuk iqet, së besoj. Gjithmonë i gjëndet një diçka dhe me thënë. Gjë e mirë pasi kështë dhe në thënë shërbimet janë më të shpejta dhe s'ke nevoj për të mbajtur radhën në zyrat për kace. Me këtë shërbim edhe maturantët do të kenë mundësi që notën e provimeve të maturës ta marrin online si dhe kopjen e testit. Në qershor do të hyjë online bloku i dytë prej 395 shërbimesh dhe deri në fund të vitit 2020 do të jenë online 91% e të gjitha aplikimeve për shërbime.